Vetëm 60% e flotës së peshkimit në Durrës është funksionale. Sipas përfaqësuesit të tyre, Klodian Kapiti, problematikat mbeten të shumta, duke nisur nga kushtet e pafavorshme të motit deri tek rënja e ndjeshme e fuqisë blerëse. Në fakt, kushtet klimatike nuk kanë qenë favorshme, po në dimër përgjithsisht frytëzohet gjithmonë koha e mirë. Ja si që jemi në rasin e sotshëm deri nesër, ose po themi pas nesër prish kohë, bargat, shumica bargave janë ndetë. Dhe kështu shfrytëzohet koha praktikisht, me të thënë drejtën nuk është prodhimi ka qenë i kënaqshëm, sepse me ndryshimin e klimës me ftohjen, prodhimi është më i bollshëm se në verë, por problematika tjetër është sepse fuqia e tërheqëse e konsumatorit është nuk është si në ato nivele si në verë, kështu që edhe po themi distributorët shpëndas peshku siç janë magazinat, e kanë problem pak shitjen e produktit, por gjithsesi prodhimi ka pasmi. Sasia peshkut nuk ka të bëjë se tash njerëzit pothuajse janë ndërgjegjësuar, sidomos subjektet që traktojnë nuk diskutohet se dinë se çfarë traktojnë. Nuk është ajo pjesa, gjithsesi me sasinë sidomos mërlucë që vjen, bën çmimi peshkut, fillojnë ato kontradiktat midis blerësit ose po themi magazinës dhe peshkatarit, pronarit anija, sepse ulet çmimi dhe ato kanë të drejtë sepse tërheqja nuk është në atë masën e dur, por edhe këto kanë drejt sepse tortura ndet, puna e lodhshme ndet, edhe vish domethënë tokë që të marrësh atë rrogën, nuk është rroga aty ku duhet, po kështu janë të ndërthurura gjërat, asnjëherë nuk ecin në mënyrë perfekte në asnjë lloj aktiviteti, jo vetëm këna. Dërsa problemi kryesor mbetet mungesa e fuqisë punëtore, thot sindikalisti Kapiti. Kryesisht janë punëtorë të importuar nga Egjipti si e vetmja zgjidhje në situatën kaotike të krijuar në këtë sektor. Arsyet kryesore shumica mjete të tjera që nuk dalin det, përveç po themi problematikave subjektive dhe objektive, që janë objektive, po themi janë mjete që janë jashtë gatishmërisë për dalë dhe të tjera që janë mjete që janë gatishmëri për dalë, po mungon krahu i punës. Ai ngjerë një problem madhor në peshkim. Gjithmonë janë punëtor importi, le të themi, janë të ardhur përgjithsisht janë egjiptian. Janë peshkatarë që kanë punuar në Egjipt dhe janë punësum në anijet e peshkimit. Nuk ka qenë zgjedhje, ka qenë zgjidhje, se po të zgjedhësh nuk ka më mirë se të punosh me shqiptarët, por në një kaos që hyri flota vite për para për fuqi punëtore, ato i prodhoi komunitetin egjiptian Shqipëri ka prodhu nevoja e krahut punës. Sektori peshkimit mbetet i etik për qytetin bregdetar, por prej vitesh po përballet me problematika, duke çuar drejt falimentimit një numër të lartë subjekteve që operojnë në këtë sektor.